Ka degeneruar në dhunë fizike mes policisë së shtetit dhe policisë private. Përpjekja e kësaj të fundit për t'i vënë ndrynin ndërtesës ku prej 20 vitesh zhvillon aktivitetin politik Partia Social-Demokrate, e drejtuar nga Skënder Gjinushi. Godina në fjalë ndodhet në rrugën Fortuzi. Shkak për këtë, është bërë VKM-ja e shumë debatuar e miratuar disa muaj më parë nga qeveria Berisha për t'u kthyer godinat pronarëve. Mbështetur mbi këtë VKM, policia private që në orët e para të mëngjesit kam rritur në dyert e selisë një partije politike si që është PSD, duke kryuar një situatë pazakont, e cila më pas ka sill tensionet më dha, deri edhe në konfrontime fizike. Policia private ka shkuar shumë larg në veprimet e saj duke mos lejuar as kryetarin e PSD Skënder Gjinushi të hyjë në ambientet e partisë që ai drejton. Zyra e përmbarimit privat, e cila kishte sjell edhe policinë private, i ka justifikuar veprimet e saj duke u mbështetur në VKM-n e qeverisë Berisha. Por policia e shtetit, e cila ka mbritur në vend ngjarje, i ka kërkuar policisë private të largohet dhe të lirojë godinën. Ka qenë ky momenti kur tensionet janë përshkallëzuar duke sjell edhe përplasje fizike mes policisë së shtetit dhe asaj private. Si rezultat i këtyre konfrontimeve, policia e shtetit ka ndaluar dhe më pas ka shoqëruar në makinë disa efektiv të policisë private. Vetë shefi komisariatit nr. 3, Ledi Laskaj, u mor me shoqërimin me forcë të punonjësve të policisë private. Më pas në vendngjarje ka shkuar edhe zëvendës drejtori i policisë Pandi Sulla. Me urdhër të tij u shoqëruan në komisariatin nr. 3 dhe pjesa tjetër e policisë private. Ndalimi bëhet pasi ata kanë kundështuar me dhunësi dhe kanë fyer uniformat blu. Pronari godinës ku ndodhet selia e PSD-s Osman Manopolli deklaron se i ka fituar pronën në gjyq.